fundit i Shtetit Bashkuar të Amerikës, më për shkak të mosdëshimit kufive, çka nënkupton rezoluta 144 mbetet vetëm aspekti formal, ndërsa realiteti është se Kosova ka subjektivitetin, është ndoshta për shkak të vetos Kinës e Rusisë që do ta kundërshtojnë pranimin, por Kosova vazhdon nga se edhe Forca e Sigurisë të vitit 2018 përfundon fazën e tretë të tranzicionit edhe potencialisht ajo hyn në fazën e procedimit përpas para pranimit në NATO dhe kjo është ajo që Serbinë çdo herë e shqetëson, edhe liderin e saj. Megjithatë, zoti Bishi, nuk mund të mos përfshim në këtë ekuacion të paktën ose një pjesë të irritimit të Aleksandar Vučići që i vërsulet Shqipërisë, Kroacisë dhe Kosovës me sulme duke i krijuar këto vende si ato armiqt imagjinare të Serbisë. Ndoshta është kjo tentative Vučićit për të eksportuar krizën e tij të brendshme politike edhe në rajon në mënyrë që edhe një herë tjetër të mbijetoj politikisht. Kujtojmë këtu që ka qenë një deklaratë e tij në Bosnjë dhe Hercegovinë, konkretisht në pjesën e Republikës Srpska, ku theksoi se nuk jam naiv dhe budalla si Miloševići dhe e di shumë mirë se çfarë po ndodh. Po, e vërtet, në fakt ky është kreator i botës sërbe që përfshin gjithë trojet apo vendet që janë me serba të llogaritja dhe Republika Srpska edhe Serbinë, krijimi i kuvendit përbashkët me Dodikun. Mirë po edhe një fort që ka ndodhi kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës e dhanë urdhrin e fundit për Dodikun. Ai më një herë u tërhoq dha mundësi që të krijohen institucione të tjera dhe Republika Srpska të pushojë nga aktiviteti e palajmëruar të ekstremistit Dodik që aja të shkputet. Mendoj edhe në këtë rast Vučići këto deklarata e bën më tepër politike, por edhe interesi edhe i Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe i Bashkimit Evropian është që Serbia të mbetet një faktor stabiliteti edhe çdo herë shkputur nga interesat ruse. Gjithashtu kjo e fundit, po e thash edhe më herët, çështja e nisit pra e rafinerisë apo gjithsesi petroleumit, pra që edhe burimisht shfrytëzohet, por njëkohësisht edhe shpërndan derivatet që mëdomos është dashur të heqet shumica pra e posedimit nga magnatët rus, që në një formë detyrimisht ai e aprovoi, edhe Serbia gati një krizë të pakalueshme derisa po kërkon nga moli hungarez që të bën një sistem bartjes së pronësisë. Pra me këtë, pra kjo është indikator të saktë që Serbia dhe pa më parasysh një president autoritar si është Vučići din ku është kufiri i asaj sa i tolerohet. Merr urdhrin ai ta zbatoj me qëllim që por këto deklarata më tepër janë për konsum të brendshëm edhe ka ndërkombëtar të tregoj që është ai paraqet një figurë ndihmarëse në Serbi, edhe pse ka probleme të jashtëzakonshme jo vetëm me opozitën, por edhe me protestat e vazhdueshme qytetare, për të cilat sidomos në këtë situatë të reagimit në rastin e Madurës, ato tash janë një ofenzivë për rrëzimin e tij, pra përkundër që ai në mënyrë brutale është i ka shua ato deri tash, po i ka shua, por në formë i ka balansuar në veprimet e tyre. Shkurtimisht, zoti Bishi, sepse jemi edhe në fund të minutazhit për intervistën, nuk mund të mos pyesim edhe për operacionin amerikan në Venezuelë dhe mbi të gjitha mbi kontekstin apo frikën në Ballkanin Perëndimor. Dim që të paktën Aleksandar Vučići nuk shihet me sy të mirë nga amerikanët aktualisht, është tërhequr plani për investim. Gjithashtu ka dhe sanksione, siç ju e keni përmendur edhe gjatë intervistës son. Sa rrezikon Aleksandar Vučić nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po e shef, si potencialisht mund të po thash unë në këto deklaratat e fundit, sidomos në etnitetin e Federatës Bosnjë Hercegovinisë Trebinja, ai u shpreh shumë përkras për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo duke thënë se është shteti më i fortë, por me kujdes për shkak të Kartës Kombeve të Bashkuara, po i balansuar në kuptim të respektit ndaj Shtetit të Bashkuara të Amerikës edhe
fuqinë e saj. Mendoj që në këtë drejtim ai do të mundohet ta tejkaloj këtë situatë edhe të jetë i ndëgjueshëm ndaj pra administratës amerikane, edhe nga se vjen që pra parasysh që një formë është si do rrezgjatër apo është i përquës interesave gjeostrategjike ruse në Ballkan, ai përfundimisht do të kthehet apo do të ndodhë diçka që nuk duhet thashë ta them në Serbi, që një formë do të kthehet edhe